Kosova hyri këtë fundjavë në muajin e 7 të funksionimit të saj si shtet i pavarur dhe sovran. Kryeministri Hashim Thaçi në një konferencë për media ka prezantuar sot të arritura dhe dështimet që shoqëruan vendin këta 6 muaj. Këta 6 muaj për Kosovën kanë qenë muajt historik. Kosovën e shpallëm shtet e pavarur, sovran, demokratik. Me njëherë, Kosovë vazhdoi me plotësimin e agendës së vet shtetërore, institucionin zërën simbolet e shtetit, flamurin, stemen dhe himnin. Shtetin e Kosovës, pal bashkëpunimit të ngushtë me partneret përëndimor dhe vizionit ton të qartë, e njohën rrëth 25 shtete më të fuqishme të botës. Popullin ynë është me vizion të qartë, pro përëndimor i besën shtetet bashkuarët Amerikës, i beson Bashkimit Evropian, i beson NATO-s. Kryeministri Hashim Thaçi ka përmendur edhe vështërsitë. Vështërsia po ka qenë mi bindë komunitetin ndërkombëtar me shpatë pavarësinë sa më shpejtësisht të mundur prej momentit që kemi formuar institucionet e reja demokratike. Nuk ka qenë lehtë edhe menaxhimi i situatës duke shpallur pavarësinë e Kosovës dhe duke mos ndodhur asnjë incident ndërtetnik. Për të parë kemi një qeveri që nuk pajtohet me atë realitet dhe që punon për të ndryshuar. Suksesi më i madh i Kosovës këta muaj të funksionimit të saj si shtet konsiderohet menaxhimi i situatës së sigurisë, ndërkohë që dështimi më i madh vlerësohet të jetë pamundësia e institucioneve të Prishtinës që të shtrijnë ndikimin e tyre në tërë territorin e vendit.